Dashura ndjekse, të dashur ndjekës, miqe mikesha, faleminderit shumë që riktheheni në një tjetër takim të Oltit Suri TV në YouTube. Ne do të vazhdojmë të mos se heqim nga fokusi bigun e Kosovës, me komente, bigun e Shqipërisë, ndoshta edhe ferma VIP. Por çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur një super dasmë dhe të gjithë tham, asa keq që Klodi dhe Eliona nuk janë vërtet të paktën simpatizant njëri tjetrit, sepse ajo dasëm ishte një mrekulli nga ana estetike, por skenar dreqe e mori. E ndërkohë, çfarë ka nga ana tjetër? Nga ana tjetër doli sondazhi juaj, sepse një nga debatet që nisi më njëherë sapo hyri Luizi për pak ditë në shtëpinë e bigut të Shqipërisë, u përplasi Brirët me Rogertin, ndërkohë që dhe Mateo bëri të tijen, por të mos harrojmë se ishte Tankola që zgjodhi për të parë në krah me simpatinë e tij, me nga tresat e tij, ajo që parashikova në videon e fundit. Ndjekim të radhës, por më parë ne do të shkojmë tek sigla, sepse kemi vendosur që të kemi një sigël të varfër për një emision modest. Sigla na ndihmon instrumenti ynë që është kjo darja. Kush jeton në Itali, në zonën e jugut, na ndihmoi me emrin, sepse kjo është një darje që shërben për nga zona e Sicilisë e Napolit për tarantela. Të paktën kështu më kanë thënë deri tani. Nëse keni informacion si quhet ky instrument, se dajre tamam nuk është, sepse dajra është e mbuluar këtu, edhe kështu. Kurse kjo është me një dorë dhe mbaron punë dhe sigla është Okej. E peça dasme ishte? Wow! Nga ana organizimit ishte një dasëm që për pak, në qoftë se do na thoni që ka kushtuar 500.000 euro, të gjithë do e besonin. Eliona, Klodi, shkëlqyeshëm, e nisim nga kryesorët, nga Dhëndri dhe Nusja. Dhëndër dhe Nuse me gjoja, me skenar, me aspi, por ishin aq të bukur sa që të gjithë e besonin dhe thonin e vete, një pjesë e mirë, si nuk janë paksa simpatizant me njëri tjetrin. Edhe pse Eliona ka treguar që për Klodin, po Klodi jo që jo, sepse ka italiankën nga ana tjetër. Edhe pse në momentet e fundit ka thënë që për të kënaqur prindrit pse jo, edhe një shqiptare, gjëra të tilla si këto jetës nuk i dihet. Megjithatë, ndodhi që kishim një dasmë pa puthje. Kishim një dasmë me një gjoja puthje, një puthje pa pështym. Nuk u puthën që nuk u puthën në buzë dhe nuk u puthën që nuk u puthën në buzë. Kjo ishte e gjitha ajo që pa nga dasma? Jo. Të gjithë menduan në fillim se kjo është një dasmë rutinë, siç kemi parë tek bigu i Kosovës vitet e tjera apo tek bigu i Shqipërisë. Por ajo që ishte ndryshe kësaj radhe ishte organizimi. Të gjithë banorët një nga një i morën me makina, i bën një xhiro në oborin e Klan Kosovës, sepse dasma zhvillohej shumë pranë vendit ku ndodhet shtëpia e bigut në Kosovë, është në Klan Arena, një zonë aty afër një godin, afër godinës Big Brother VIP Kosova, ku shërben për të bërë koncerte, mbledhje, simpoziume, gjëra tilla. Është një sallë e madhe me një skenë të madhe. Dhe pikërisht aty u vendos që të bëhej edhe dasma. Ishte madhështore nga mënyra se si u veshën të ftuarit. Një rëndësi e jashtëzakonshme, jo vetëm femrave, por edhe meshkujt i kishin dhënë një super rëndësi. Mes të tjerëve ishte dëshmitari, ai që bëri edhe bekimin e martesës, që ishte lundrimi. Momenti i lundrimit ishte një nga momentet më simpatik të gjithë mbrëmjes, të gjithë martesës, do jetë e paharruar ai moment dhe YouTube ka mbledhur shumë klikime. Lundrimi po martonte shokun e tij të zemrës. Një person me cilin është tallur sepse thonte ti nuk bën asgjë pa kaluar mbi trupin tim, pa kaluar mbi zemrën time e gjithçka tjetër, duke lënë të aludojnë se kishte diçka midis tyre. Por momentet më fani ishin pikërisht kur ai deklaroi dhe konfirmoi zyrtarisht dashurinë midis çiftit, martesën e tyre, midis Elionës, e cila me zemër të vrarë dhe unë mendoj se ajo vërtet e pëlqen Klodin, dhe Klodi nga ana tjetër i cili u përpoq që të sillej korrekt. Aq korrekt sa që puthjen e parë vendosi të japi në ball. Thirrjet puthe, detyruan që ti thotë hajde bëjmë një të puthur me stamp. Pra sa ta prem vuzët me njëri tjetrin, por as ajo nuk ndodhi sepse në atë moment ishte Eliona që nuk pranoi. Por çfarë ndodhi? Ndryshe nga dasmat e tjera që përmenda, kjo dasmë kishte organizimin, veshjen, fustani i Nusës, që ishte nga Valdrin Saiti, pothuajse të gjithë ishin veshur nga Valdrini, një spektakël i vërtet kostumesh, por e veçanta ishte që aty kishte skenar në tavolin pasi ulën dasmorët. Si në çdo dasëm shqiptare që respektohet, plasi sherri. E parashikova një postim dhe thash, Benita ka ardhur për sherr.
Dhe më duk se Benita ishte aktoria kryesore me një rol jo protagoniste, por një rol i cili merr çmimin Oscar, sepse bëri sikur e dashuronte Claudin, mbushi syt me lot, ciao nga monologu i saj, ose ciao sepse interpretoi shumë keq, ose ciao sepse vërtet i besoi fjalët e saj. Por ne dim të themi që momenti i tavolinës ishte vërtet një moment egzaltues, sepse një dasma i shkoi deri në fund qëllimit, duke mos munguar edhe një sherr i mirë fillt brenda asaj dasme. Duhet thënë se dasma e Bigut të Kosovës na vjen shumë keq që ishte falso, por ishte një dasëm super. Ishte një dasëm që meriton notën 10. Madje unë them, derisa të mbaroj Bigu i Kosovës, Claudin le ta martojnë edhe një herë me Benitën, sepse do t'ishte një gjë e jashtëzakonshme. Do t'ishte një super spektakël. Njësoj dasma të bëhej po ashtu, njësoj të visheshin bukur nga Valdrini dhe njësoj të plaste debati. Por aty ku ishte ulur Benita si mysafire, të ulet Eliona dhe tjetë Eliona që bën monologun e saj për dashurinë ndaj Claudit. Do t'ishte fantastike kjo. Siç kanë qenë fantastike dinamikat, sepse duhet thënë se Luizi i turbulloi ujërat e Bigut të Shqipërisë duke shkuar secilit dhe duke i zbuluar dinamika loje dhe duke i folur tamam sikur të ishte vllai i madh, duke thënë çfarë bën ti këtu? Shumë e thjeshtë. Edhe jam dakord me atë pyetje, sepse atë pyetje secili nga banorët duhet ja bëj vetes. Nuk duhet vi një nga jashtë dhe ta bëj atë pyetje. Por Luizi e ka të lindur, ai duhet jetojë në reality show, të lë njërin të fillojë tjetrin, të lë njërin dhe të fillojë tjetrin, sepse është i prerë për një format të tillë, kjo duhet pranuar. Çfarë ndodhi? Ai bëri pyetjen secilit, sepse po e ndiqja dje me Gretën në lavanteri. Çfarë i tha? Për çfarë jeti këtu përveç se për të gatuar, për të larë, për të shprehur, për të kurosur? Ti do rish aty në qoshe si një anvis deri momentin që nuk i sjell rrezik njerëzve. Por momentin që ti sjell rrezik lojtarëve të fortë, do të hanë me gjithë lecka, prandaj mbaj qëndrimin tënd. I sugjeroj që të hyjë në lojë duke sulmuar punatën. Po, thjesht fare. Por këtë gjë Luizi nuk e bëri vetëm me Gretën, por e ka bërë me shumë banor aty brenda. Unë parashikova në videon paraarse, në pasditën para se të hynte Luizi në shtëpinë e Big Brother Albanias, se ai do të risillte çiftin Luiz Maestro. Maestro nuk është më, por e zëvendësoi me tankolën dhe kjo ishte e vërtet. Ndoshta produksioni e dinte, ose më ka dëgjuar, ose nuk e di çfarë ka ndodhur, po ishim në një linjë mendimi për sa i përket kësaj. Dhe çiftëzimi Luizi u bë pikërisht me Tan Kolën. Por fatkeqësisht Tani nuk po e ngres stekën e humorit të tij dhe batutave të tija, sepse çfarë ndodhi? Ai ardhi në Luizit aty dhe binjakzimin me Tanin e mori si një dhuratë nga produksioni, si një dhuratë që i takon dhe nuk do të luftoj fare. Por Tani duhet luftoj shumë, sepse me thënë të drejtën, Maestro nuk u dorëzua me batutat e tij, me të fortat e tij, me ngatresat e tij, me të bërin çorap të lojës së tij deri ditën e fundit. Ndërsa Tani ka disa ulje dhe ngritje për të cilat nuk jam dakord fare. Megjithatë, që po merr një ndihmë të madhe nga prania e Luizit, Tani po e merr. Debatin e bëri me Rogertin ashtu siç votuat ju në faqen time. Kështu që deri tani them që jemi parashikues shumë të saktë të dinamikave që po ndodhin në Bigun e Shqipërisë dhe në Bigun e Kosovës.